Përshëndetje, jam Shqipe Hysena, besoj se tashmë ju të gjithë më njihni. Këto janë përgjigjet e mia për after party-n e Luanës. Të dyja. E fundit e qytetit, të mendoj unë. Për puthe, më. Po si jo. Shqipe Hysena. Shqipe Hysena. Shqipe Hysena. Oh. Asë njëri nga të dy. Single. Të dyja bashk. Që është shumë djalë i mirë. Thuaj të vërtetat siç janë. Më bëj të qesh. Prisni edhe pak. Merë me vetë nazën. Faleminderit suportuesve të mi, ata persona që më kanë mbështetur nga fillimi dhe deri më sot më besojnë për çfarë do lloj gjëje që unë them. Shumë faleminderit. Dhe ju ftoj të gjithëve të më ndiqni në kanalin e Luana Vjollcës. Prandaj, na bëni subscribe.